Nga sot, certifikata e shtetësisë do të jetë në dispozicion edhe në formë elektronike. Dy ministrat, ai i administratës Azir Aliu dhe i punëve të brendshme Oliver Spasovski, erdhën te një pikë shërbimi për ta promovuar projektin e ri e shtetësia. Si që tha ministre Spasovski, qytetarët e Macedonisë së Veriut mund të marrin certifikatën e shtetësisë në formë elektronike, në e-mail dhe në telefon celular. Baranjeto se podnesuva lično za sebe ili za svojeto dete. Услугата е достапна на веб-сајтот услуги.gov.mk, лични документи и исправи, државјанство. Барање може да поднесе лице кое има државјанство на Република Северна Македонија и е регистрирано на порталот за е-услуги преку системот за единствена најава, односно националниот портал за електронски услуги. Spasovski shtoi se ky është një aspekt i rëndësishëm i procesit të integrimit evropian, sepse siç tha, është edhe mjet i suksesshëm në luftën kundër korrupsionit. E sipas ministrit Aziri, përmes këtij projekti do të eliminohen zvarritjet e marrjes së shërbimeve. Почнуваме да ги промовираме дигиталните услуги во кои што ги имаме развиено заедно со министерства и други институции во кои што нудат сервиси за нашите граѓани. Ние цениме дека преку дигитализација ќе ги подобриме услугите кон граѓаните, во кои што ќе бидат во реално време, исто така ќе го намалиме влијанието на администрацијата, во кој што, за жал, до сега знаеме дека имаше одолговлекување во основа на добивање на сервиси. Ndryshe çmimi për certifikatë të shtetësisë në formë elektronike është 150 denar, 100 denar tarifë administrative dhe 50 denar për formularin dhe mund të paguat në mënyrë elektronike në momentin e dorëzimit të kërkesës. Në ambientet e një pikë shërbime vetëm në vitin 2022 nga sporteli MPB-s janë lëshuar 4000 lëndë dhe këtë vit nga 1 maj janë lëshuar 600 lëndë. Lëndët përfshin certifikatën e shtetësisë, certifikatën e të dhënave të adresës së fundit, certifikatën që shërben për fëmijën e parë të lindur, si dhe për fëmijën e dytë dhe të tretë, si dhe shumë nevoja të tjera.